Sezoni turistik në Vlorë duke se nuk mbaron kur. Dhe për këtë shkak bën edhe shumë qytetarë të cilët preferojnë që ujin e detit ta shijojnë edhe gjatë periudhës së dimrit. Është pak më ngrohtë dhe këta burra vrapuan në det. Në Vlorë nuk është as pak çudi të lahesh në dimër. Janë plazhistët e parë për 2018-ën. Joni është i mrekullueshëm në çdo stin, jo vetëm nga Vlora, por edhe nga Fieri, për të kaluar një fundjavë ndryshe në breg të detit. Rapo Taho, një emër i njohur në Vlorë, ish futbollisti i Flamurtarit, bashkë me ish sportistin tjetër Fierak, Kastriot Tajari, e duan detin. Unë jam nga Fieri, si jam nga Vlora. Unë vi regullishtu, nuk është se erda në fundjavë. Unë tërkohën edhe, do më thënë, kam vite që e praktikoj këta. Do themi që nga një qershori ose dite vedhe që ka filluar vitin e kaluar dhe në vazhdim, nuk i jemi ndarë detit. Vlora është e bukur në verë dhe në dimër, ndaj sa po qytetarët ndjejnë rritje të temperaturave, ata nisën dritë plazhit. Mjafton pak diell dhe kënaqësitë e Jonit ndihen edhe në janar.